Shprehim lavdata për Kosovën dhe Serbinë për marrje të hapave të rëndësishëm përpara me marrëveshje ligjërisht të detyrueshme në Bruksel dhe në Ohër. Ky është zhvillim pozitiv. Inkurajojmë edhe Kosovën edhe Serbinë që të lëvizin me shpejtësi drejt zbatimit të zotimeve të tyre dhe të shmangin krizave që mund të pengojnë progresin. Shpresojmë që të shohim më shumë nga kjo frymë e re dhe në takimin mes liderëve të Kosovës dhe Serbisë me datën 2 maj. Pjesë e rëndësishme e këtij takimi do të jetë formimi, hapat e mëtutjeshëm të formimit të asociacionit të komunave serbe në mënyrë e cila është në harmoni me kushtetutën e Kosovës. Dialogu ndërmjetësuar nga BE-ja e ri energjizon marrëveshjet e arritura në Bruksel dhe aneksit të arritur në muajin mars dhe këto vazhdojnë të jenë mekanizmat e duhur për pajtim mes të dy fqinjive.